Islami në përmjet haditheve 3 Sevapi dhe mëkati Fakti që sahabët e kanë pëjetur të dërguarin e Allahut në lidhje me mëkatin më të madhë, të regonë se ata ishin të ndjeshëm për të keqen po aqë sa për të mirën. Pe i kanë beri pa që a qovë mbi të, kur u përgjigje i pëjetjeve të tila, pas i thoshte se bashkë i të tjerëve me Allahun, shirkë, është mëkati më i madhë, vazhdonte me mos respektimin dhe sjelljen e keqe ndaj prindërve, dëshminë e rreme, vrasjen e njeriu të padrejtësisht, vrasjen e fëmijëve nga frika e varfërisë dhe marrëdhëniet intime me gruan e fqinjit. Nëse do të merrte parasysh se të kçiet plotësojnë njëra tjetrën si hallkat e një zinxhiri, edhe se rriten si një ortek kur nën bletësohen, atere do të kuptohet më mirë para lejmërimi i të dërguarit Allahut për besimtarët që të mos i nënvlerësojnë mëkatet. Edhe Abdullah ibn Mesud i ka thënë: Besimtari i sheh mëkatet e tij si një mal që do t'i shëmbet përsipër, kurse mëkatari i sheh mëkatet e tij si një miz që i rimbi hundë e që ai e largon me një lëvizje të dorës. Besimtari nuk duhet të haroj kur kompensimin për të mirat dhe të këqijat që ka bërë, do t'a amarë vetëm nga Allahu edhe se jeta e përtejme është vendi thelbësor për këtë. Por kjo nuk duhet kuptuar se ndonjëherë robi nuk do të shpërblet apo nuk do të përballet me vështirësi edhe në këtë botë. Në hadithet e të dërguarit bëhet fjalë se sevapi dhe mëkati i disa veprimeve si bamirësia ndaj njerëzve dhe vizita e farefisit ose e kundërta, padrejësia ndaj tjetrit dhe shkëputja e lidhjeve me farefisin nuk do të lije deri në jetën e përtejme. I dërguari i Allahut, duke thënë se më kati e nëzhin zemrën, se privon nga rizku edhe se në rase shumë fishohet e shkatron njëriun, ka paralemruar për reflektimet e keqëbërjes që në këtë botë. Po ashtu, Allahu në kuranin familartë premton se njerëzit të cilët pas besimit do të bëjnë vepratë mira, kras dhuntive të gjenetit, du të kenë edhe një jetë të paqët në këtë botë. Gjithashtu, a i ka paralajmëruar se njerëzit femohues du dënohen edhe në këtë jetë, edhe në tjetërën. Me gjitha të besimtari nuk duhet të presë diçka nga kjo botë për të mirat që banë. Reagimi i parë që muslimani duhet të tregojë ndaj sevapit dhe mëkatit të bërë duhet jetë si në këtë lutje të pejgamberit paqja qof mbi të. Zoti im, më bëj prej robërve tuaj që kur bëjnë ndonjë të mirë lumturohen e kur bëjnë mëkat kërkojnë falje dhe pendohen. Nga ana tjetër besimtari duhet përpiqet që ta ndrejë gabimin e bërë, ta pastrojë mëkatin e kryer dhe ta paguajë në këtë botë çmimin e gabimit të tij. Ti edhe me sahabëve që rinin shpesh me të dërguarin e Allahut pa që qofë mbi të, kishte prej atyre që her pasere binin në mëkat. Por aqë shumë u rëndon të mëkat i tyre, sa nuk duronin du më dhe shkonin tek i dërguari i Allahut pa që qofë mbi të, e i thoshin, mora fund, o pe i Allahut dhe nuk nguronin të apohonin mëkatin e tyre edhe nëse i bënd të të skuqe i faqet. Në vënd që të ndëshkoëshin në ahiret për mëkatin e bërë, ishin gati për qdo ndëshkim në, në këtë botë. Nuk duhet jetë e vështirë të kuptosh se të zgjidhje i gjen halit të këtyre njerëzve pe i kamberi ndëruar i cili thoshte, ku do që të jesh, ki kujtë desë mos biesh në kundrështim me Allahun pas gjdo të keqeje, bëj një të mirë që të pashlyvejt keqen, dhe të rego moral të mirë dhe njerës. Një ditë Ramazani, një sahab, erdi të ki dërguar i pa që qof mbi të duke klithur, u shkatë rovë. dhe duke pëhuar se kishte kryer mardhenje me bashkëshorten duke qenë me agjerim, e deshiti në nështrojnë dëshkimit, qfar do që ti ishte, dhe të shliroj sa më par nga bara e mkatit pe i kamberi pa që e qofën bitë, i caktoj kompensimin e dhiharit, pra të liron të një sklav nga robëria nëse nuk mundej, të agjeron të dy muaj e e nëse nuk mundej asë për këtë, të ushtjente gjashtë dhjetë të varfë. Kurse për sahabin e quajtur e bulje ser, i cili pohoj se ishte siel në mënyrë të pat denjë ndaj gruas së dikuj tjetër, pa ti zbritur ky ajet. Fal namaz në dy skajet e ditës dhe në orët e para të natës, sepse mirësit i shlyen të këqijat. Kjo është këshill për ata që i pranojnë këshillën. I dërguari i Allahut pa që e mbi të kur e bulë jeser, erdit e ka i dhe i shpreu pendimin e ti, ledzoj a jetin e zbritur dhe bëritë të ditur se kjo këshil, vlente për gjithë besimtarët që më katojnë. Sepse Allahu i madrishëm, në kuranin familartë, shpalë se namazi që falet i plotë e i saktë, do të ambëroj njëriun nga të këqijet dhe për Edhe i dërguari i Allahut pa që aqof në bitë, ka dhënë si ariqin se për besimtarët që ruhen nga mkatet e mdha, pes kohët e namazit, namazi i gjumas dhe agjerimi i Ramazanit, do t'ja shlyen mëkatet e vogla mes tyre dhe se agjerimi e mbron njeriu nga mëkatet ashtu si një mburoj. Ndon se ndëshkimet e atyre që me pohimin dhe kërkesen e tyre zbatojnë ndëshkimin e hadit, kjo konsiderohet si kompensimi më katit të tyre, për t'u pastruar tërsisht nga ndyrësia më katit, njëri ju duhet pëndohet sinqerisht dhe të kthejet nga e keqja duke e reguluar gjendjen e ti. Sepse mëshira e Allahut të gjithë mëshirshëm përfshin gjithë shka, dhe e i ja ka taksur vetës mëshirën. Pe i kamberi pa që e qofën bitë duke urdhuruar se, a i që pëndohet, është si e i që nuk ka mëkatuar kur, e ka shpeguar me këtë shembul se si pëndimi i pastron zemrat nga ersira e mëkatet. Kur robi bën një mëkatë, në zemrën e ti formohet një pike zez. Nësa i tërhiqet nga mkati, kërkon falje dhe i kthejet Allahut, zemrën e ti pastrohet. Nëse e përsërit të njetin nga bim, atëhere pika e zezë rritet deri sa në fund i ambulon zemrën. Allahu i lartë madhruar, i cili në këtë mënyr i pastron penduesit nga mëkatet, nga ana tjetër Fatkeqësit në jetën e kësaj bote i bën shkak për faljen e besimtarit. Aq sa dhe sëmundja, brenga dhe shqetësimi i besimtarit dhe gjithçka që e mundon atë, qoftë edhe një gjembë që i hyn në këmbë, llogaritet si kompensim për mëkatet e tij. Siç shprehet pejgamberi paqja qof mbi të, Allahu përmes këtyre shqetësimeve i ja shkund mëkatet besimtarit ashtu si që bjen gjethet nga pema. Me gjitha të, nuk duhet të tregoemi të pakujdeshëm lidhur me halalet dhe haramet, duke i besuar mëshirës shirës gjerë të zotit e gjithë më shirëshëm. Besimtari para se si gjithash duhet të bëj kujdes të largohet mëkateve dhe të këqijave, ashtu si që ka bëri dërguari i Allahut pa që a qofën Si që të regon në najon e dashur, a ishja, Pejkamberi yn pa që e qof mbi të, kur i duhet të zgjithë e mes dy gjerave, për diri nuk ishte më katë, zgjithë më të lehtëm, e nëse ishte më katë, a i më shumë se kush do tjetër i qëndron të larga saj. Ruajtje e vetës dhe të tjerve nga e keqja është kusht i vedijes së përgjegjësis ka shi Allahut, apo i takvasë, Allahu i plot fuqishëm na ka urdhëruar që të mos i qasemi së keqes, qoftë ajo e hapur apo e fshehtë, dhe duke na këshilluar të qëndrojmë larg mëkateve, na ka paralajmëruar që të respektojmë kufijtë e vendosur prej tij. Prandaj besimtari i vetëdijshëm ja bën obligim vetes të qëndrojë larg jo vetëm mëkateve, por edhe rrugëve që shpihen në më mëkat. Sigurisht që si rezultati i natyrës së tij Për njeri unë është e pa mundur të mos bëj as një të keqe dhe të jetë pa mkate e i pa fashëm si angjit. Kras luftës që njeri u zhvillon me ego në ti, është edhe djalli që është ty në të në të këqia. Edhe fjalet në vijim të pejkamberi ton të dashur, të regojnë se edhe Allahu nuk përret që njeri u të jetë tërsisht i pa mkate. Pasha atë që e ka shpirtin tim në dorë, nëse ju nuk do të katonit, Allahu do t'ju zvëndësonte me një popull që do t'më katon të. Ata do t'më katonin edhe do t'i kërkonin falje Allahut, e Allahu do t'i falte ata. Kur thuet në kuran se, Allahu nuk i do më katarët, në nënkuptohen ata që nuk i kushtojnë në rëndësi më katit, që e kryin haptazi dhe e përhapin rëftyre, ata që t'keqen e bëjnë shprehi dhe përsërisin me ngulma të dhe të cilët nuk ndjejnë pëndes pas gabimit të bërë. Besimtarit i ka hije që të ri largë tërë këtyre qëndrimeve negative dhe që kur të më katoj, të mos e shfaq hap të zikë e të bëhet shembul i keqë për të tjerët, por të afshe më katin dhe të kërkoj falje të gjithë më shirëshmit. Sepse Allahu, kur i përshkruan njerëzit që druhen, të kundërvijen ati, thotë, ata që kur bëjnë vepra të turshme ose i bëjnë keq vetes e kujtojnë Allahun i kërkojnë falje për gjunahet e tyre e kush i fal gjunahet përveç Allahut dhe nuk ngulmojnë me vedije në gabimet që kanë bërë nuk duhet arur se ka ngulje në mëkate të vogla hap dyert drejt mëkateve të mëdha Pushti më i rëndësishëm për pranimin e pendimit dhe faljen e mëkateve është që gabimi i bërë të mos jetë prej mëkateve të mëdha. Lidhur me këtë, Allahu i madhërishëm në Kur'an ka urdhëruar Në qoftë se ju u shmangën Në qoftë se ju u shmangën i të mëdhajave që ju janë ndaluar Ne do t'ju afalim të voglet dhe do t'ju shpijem në një vend të nderuar Si që përmendëm më lartë, ti bësh shok Allahut të si lesh keqe dhe pa respek në dajnënës dhe babajtë, të vrasësh, të gënjesh, të dëshmosh rejshëm dhe të vrasësh foshnjet nga frika prej varfris, janë cilësuar si mëkatet më dha dhe shpalur se ata që i bëjnë ato do të dënohen në randë. Bashk me këtë, duhet ditur se përveç bashk shokjerimit të të tjerëve Allahut, shirkut, mëkatet e tjera, Zoti i lartë madhruar, ja falë ati që do, pasin kur anë thuhet. Vërtet, Allahu nuk falë që të adhruohet dikusha po diçka tjetër veç ati, por mëkatet e tjera më të vogla ja falë ku i të doj. Kusht do që i bën shok Allahut në adhurim, a i vërtet ka humbur dhe është larguar shumë prej uvës të drejt. Përsa u përket mëkateve që kanë të bëjnë me të drejten, hakun e robit, është kusht që kë personit kërkoj halalëk prej ati të cilit i ka bërë pa drejtësi. Në fen ton, e drejta e robit është cilësuar aqërënësishme, sa që i dërguar i Allahut pa që qofë në bitë, personin që shkon para Allahut me pa drejtësi ndaj njerëzve, edhe nëse i ka kryer detyrimet ndaj Allahut, e ka përshkruar si njeri të dështuar duke thënë, i dështuari i vërtet me sumetit tim është a i që në ditën e gjukimit do të vi bashk me namazin, agjerimin dhe zekatin e ti, por i cili kur ka qenë në dynja, këta e ka sharë, për tjetrin ka shpifur, të tretit i ka ngrën pasurin pa dritsisht, ati atje i ka derdhur gjakun e një tjetra koma e ka rahur. Ati që ka shkelur të drejtët e të tjerve, do t'i meren mirësit dhe do t'u jepen atyre që është bërë pa dritsi. Nëse imbarojnë mirësit pa umbyllur logaria e pa dritsive, atere meret nga mëkatet e tyre dhe i ngarkohen ati e pastaj flaket në gjehenem. Sjeljet që u hapi në rrugën se vapeve dhe gjynaheve, qoftë në kuran, qoftë në hadithe, gjenë shprejhje për mes nocioneve të ndryshme. Hadithet dhe ajetet në udhëzojnë në lidhje me konceptin e së mirës dhe së keqes që shprehet në përmjet këtyre nocioneve, që do të thotë se kriteri kryesor që përcakton të mirën dhe të keqen, se vapin dhe gjunahun, janë shpaljet e qarta dhe parimet e vendosura prej Allahut dhe pej kamberit pa që qof mbita. Një kriter tjetër është intelekti, mendja dhe ndërgjegje e njeriutë, sa është e rëndësishme ndërgjegje individuale, po aqë e rëndësishme është edhe ndërgjegje kolektive. Koncepti i urfit zakon të mirë në traditën e së drejtës islame, në thelb shpre ato gjëra që mendje e pastër nga para gjukimet, do me thënë e patrukuar dhe shëndosh, nuk i refuzon dhe që kanë gjetur miratimin e përgjithshëm të njerëzve. Në këtë kontekst, ashtu si të shprejt edhe sahabi fakih djetar Abdullah ibn Mesudi, ajo që moslimanët e shohin, lërsojnë si të mirë dhe të këndshme, edhe për Allahun është e mirë, ndërsa ajo që moslimanët e gjykojnë si të keqe, pra dhe që ndrimet dhe sjeljet që bie me vlerat e përgjithshme morale, edhe për Allahun janë të këqia. Prandaj në debatet përdiqme të tipit, a është më katë kjo gjë, a është se vatë kjo gjë, në lidhje me çështjet individuale apo shoqërore, apo në çështje së paku të dyshimta, po aq sa ajeteve të Kuranit, haditheve të pejgamberit paqja qof mbi të, si dhe po sipas këshillës së tij, zemrës e ndërgjegjëson duhet i drejtohemi e t'i vëmë veshin edhe zërit të ndërgjegje së përbashkët shoqërore. Shqetsimi i wabisajt, i në wasit dhe i sahabëve të tjerë të cilët e kanë pyetur pejgamberin pa që qof mbi të për veprimet që sjellin se vape apo gjunahe, ka qenë i njëjtë të fitonin pëlqimin dhe dashurinë e Allahut dhe të arrinin paqen e përjetshme e të begat e të pafundme të jetës së amshur. Në shoqërinë e sotme muslimane shohim se ky shqetësim thuaj se ka humbur tërësisht. Ringjallja e këtij shqetësimi do të jetë mundur nëse i vëmë në qendër të strukturës son shoqërore nocionet themelore si Sevap, gjuna, e lejuar e ndaluar, e mirë e keqe, e pëlqyëshme e pa e të tje. Shoqeria ku individet, duke kontroluar vetën e tyre së pari, bëjnë një jetë të përqëndruar tek sevapi dhe duke i këthyr shpinën më katit, me siguri që do të arri pachen e sigurin.